kush e ka ndihmu sportin, a është njëri më i miri. E nuk e do të them për civilizëm, po vota të sa vendit mja dhe në ketë. Edhe demokrat, edhe socialista. A na duket vetja si në Kandahar, me këto ndropa, me këto ferat, me këtë lagje pa ndryshim, pa rrugë, pa pasërti, me këto ndërtime katrahur, katastrofë, më thonë me ndërtime vje vetëm kundrejt pagesave në bashki, jo vetëm këtu, po ku do shkosh për lagje, ka ndërtime që habitësh që janë bërë. Kur do i heqim këto qendë e bashkisë, zëre president? Qendë rrugëve, shkon dhe të spitali me matë tensionin, edhe të në qeni të me potë tetanozin. Do qendë me 4 kam, thot. Ka dhe me 2 ka, ka dhe me 2 pa, ka dhe me 2 ka. Mu po mbjen keq, kur po e shlopet lojësht. Drejt. Mu më përqeve me një muhabet isha një ditë e të të zyra. Dhe të kërkova punësim. Më thejmë nga je. Shashënë nga bushtrisa. Po mirë tim se mu kam tjeri he shumë të tonë. Të bëjt diqka për tjerët. Dhe kjo është mirë, si për mu si për gjithë. Po nësot, nuk jam për t'i bërë tjeri asjeri për i tyre që janë këtu, sepse sigurisht votën do t'a japin ty. Dhe kjo është e dukshme. Që në pamjet parë, në shikoj që ta do t'japin votën. Dhe është sigur. Po i betire i palës opozitare, që të bëjmë kthesat munde dhe sa janë në kohë. Sepse pastaj në datën 30 qershor nuk kam ndeshje kthimi. Dhe unë jam e bindur që ti do ta marrësh bashkim dhe unë ju bëj thirrje që të bëjnë kthesa janë në kohë sepse jo si u kërkoi unë, po u jep të drejtën në 24 i Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë.